Paratele shikues të ndëruar edhe zyrtarisht sot Eastgate Mall i hapi dyert për të gjithë qytetarët e Maqedonisë së Veriut. Në një intervistë e kam këtu zotrin Manaj. Zotrin Manaj, pikërisht në periudhën e dymrit, në këtë vend pra ku ishim, asgjë nuk ishte gati. Ju premtuat se pikërisht në fund të tetorit Skopje Eastgate do të jetë gati për të gjithë vizitorët dhe mbajtët premtimin. Ishte e vështirë deri sot? Natyrisht ishte e vështirë, special në një kohë atëherë kur e premtuam nuk ishte pandemi, po tani ka pandemi, kështu që padyshim ishte e vështirë, megjithatë ja arritëm. Premtimin e realizua tek qytetarët, edhe pse pritshmëritë ishin të mëdha dhe disi ishin pak më pesimist, sikur ky gjigant nuk do jetë gati për atë një periudhë aq të shkurtër. Deri në ditën e fundit kur kemi anoncuar datën e hapjes, padyshim kemi qenë gjithmonë skeptik nëse do të hapim apo jo. Megjithatë ne vendosëm të hapim dhe e arritëm qëllimin që të hapim, duke menduar që shumë shpejt rreth 12-15 milion vizitor që do të ketë qendra në vit do të jenë të kënaqen me gjitha mundësi që afron kjo qendër. Zotin Manaj, për çfarë investimi bëhet fjalë për të gjithë televizionistët e televizionit Klansi në Maqedoni ashtu edhe në Shqipëri? Investimi total që kemi parashikuar dhe që kemi nëncuar është diku këtë 350 milion euro. Faza e parë sapo ka përfunduar, rreth 110 milion euro, ndërkohë fazat e tjera vazhdojnë, ashtu si e dini, kjo qendër tregtare ka 2000 vende parkimi, ka 160.000 metra katror ndërtim dhe ka 58.000 metra katror sipërfaqe neto të dhëna me qira, padyshim një nga qendrat tregtare më të mëdha në Ballkanin Perëndimor dhe qendra tregtare më e madhe që ne kemi ndërtuar. Zotri Manaj, çfarë impakti ekonomik pritet që të jep Maqedonisë së Veriut të hapja e kësaj qendre të madhe tregtare? Natyrisht, përveç se mira vend dhe pune, qytetarët e Maqedonisë së Veriut do të kenë mundësinë që të blejnë me një kulturë si kultura europiane. Shpeshherë ne mendojmë që Maqedonia e Veriut do të hyjë në Europë ose do jetë gati shumë shpejt për të hyrë në Europë, dhe unë them vazhdimisht që Eastgate është në Europë nga sot. Kjo qendër e madhe tregtare pritet që të ketë 220 brenda, ashtu siç e përmendët edhe ju dhe siç është tani më e thënë edhe në opinion, për çfarë brende botërore të mëdha bëhet fjalë më konkretisht? Bëhet fjalë për brende të mëdha, të cilat s'kan qenë ndonjëherë në Maqedoninë e Veriut, dhe të tjera brende pritet të vinë shumë shpejt. Padyshim që këto brende e bëjnë këtë qendër unike, përveç brendeve të rëndësishme botërore që ne i kemi, për shembull kemi Zara Shop, i cili është dyqani më i madh në Ballkan e prerë të parë në Maqedoninë e Veriut. Përveç kësaj, natyrisht që qendrat do të bëjnë akoma më interesante 1600 apartamente dhe 5 godina zyra, të cilat do të jenë shumë shpejt, është duke punuar, do të jenë shumë shpejt të gatshme për qytetarët, dhe unë besoj që ky qytet i vogël do të jetë një gjë unike për gjithë, patjetër për Maqedoninë e Veriut, po dhe për gjithë Ballkanin. Do të jetë kjo qendër tregtare dhe qendër rajonale ku pritni do jetë një ndër qendrat e mëdha tregtare ku do të vizitohet edhe nga vendet e rajonit si nga Kosova, Shqipëria, kemi vizitor, do të ketë vizitor ndoshta edhe nga Serbia, por edhe Greqia dhe Bullgaria. Madhësia e qendrës e bën këtë të mundur, lokacioni i qendrës e bën këtë të mundur dhe padyshim që do të kemi jo vetëm qytetarë të Maqedonisë së Veriut që vizitojnë këtë qendër. Kjo është tashmë e sigurt. Brendet që ne kemi këtu janë unike në të njëjtën çatie, që kështu që padyshim që do ketë edhe nga gjithë rajoni vizitor. Po, numri i vizitorëve përmendët se do të jetë shumë i lartë, çfarë shpresosh edhe një herë? 12-15 milionë në vit. Mirë po, çfarë mesazhi keni për qendrat të tjera tregtare këtu në Maqedoninë e Veriut? Për shkak se ka ndikuar, do të thënë, hapja e Eastgate Mall ka ndikuar që ata ndoshta të kenë frikë nga mbijetesa në të ardhmen. E para, një qendra Skopje Eastgate padyshim është një qendër shumë e mirë, sepse ne vetë kemi krijuar atë. Dhe e dyta, Shkupi ka mundësi dhe hapësirë edhe për më shumë qendra se kjo, kështu që unë besoj që të gjitha qendrat do fokusohen perfekt, qytetarët e Maqedonisë do të jenë shumë të kënaqur me ato që shohin dhe do shpenzojnë këtu, dhe jam i sigurt që nuk do të ketë asnjë problem për asnjë nga qendrat e tjera tregtare. Çfarë mesazhi keni për qytetarët e Maqedonisë së Veriut nga këtu, pikërisht nga Eastgate Mall? Europën që ata presin ta shohin shumë shpesh e kanë këtu tashmë në mes qytetit të tyre. Faleminderit shumë. Kalofshi mirë, faleminderit. Faleminderit.